Thethi ka tërhequr fokusin e vizitorëve vendas dhe të huaj në të përditshmen Brita Express. Shkruhet se ky është një fshat i vogël malor krahasuar me ato vendet e Zvicrës. I vendosur në rajonin e Shkodrës në veri të Shqipërisë, Thethi është një nga sekretet më të ruajtura të Europës. Ky fshat piktoresk ofron pamjen breslënse të Alpeve shqiptare, peizazhe natyrore dhe pyje të dendura. Si pjesë e parkut kombëtar të Thethit, zona është rrethuar nga gjelbërimi, pyje dhe natyre paprekur, me një popullsi prej pak më shumë se 300 banorësh. Thethi ofron një arratisje autenike nga ngarkesa, turmat dhe kaosi i destinacioneve më të njohura turistike europiane. Nëse kërkoni qetësi, aventurë dhe pamje mahnitse, Thethi në Shqipëri është një nga destinacionet që duhet vizituar patjetër. Turistët priten me mikpritje të ngrohtë nga vendasit të cilët kanë jetuar në këtë zonë prej shekujsh, duke ruajtur mënyrën e tyre të jetesës mes një natyre të jashtëzakonshme. Vizitorët që dëshirojnë të njihen më afër me kulturën shqiptare mund të qëndrojnë në shtëpitë e familjave vendase, në bujtina apo në shtëpi të restauruara pranë parkut kombëtar. Fshati i Thethit mbetet ende mjaft i izoluar dhe gjatë muajve të dimrit është i paarritshëm. Ky fshat alpin është ideal për udhëtarët që kërkojnë të shpëtojnë zhurmës së jetës urbane dhe të tërhiqen me qetësinë e natyrës. Parku kombëtar shtrihet në një sipërfaqe prej mbi 26 km2 dhe përfshin lumin e Thethit, male shkëmbore, burime kristalore, panorama të gjelbra dhe një lugin që ndodhet rreth 900 metra mbi nivelin e detit. Një nga atraksionet kryesore në fshatin Theth është edhe ecja drejt ujvarës së Grunasit, e vendosur në zemër të Alpeve shqiptare dhe që nis nga këmba perëndimore e majës së malit Boshi. Ujvara rreth 25 metra e lartë u mundëson vizitorëve të shijojnë pamjet mahnitse të maleve shqiptare dhe shërben si rrugë drejt syrit të kaltër të Thethit. Syri i kaltër i Thethit arrihet përmes një ecje të gjatë prej rreth 17 kilometrash që lidhet me fshatin ndërlys. Vetëm 7 kilometra larg qendrës së fshatit Theth, shpërblimi ia vlen plotësisht pasi vizitorët mund të admirojnë ujërat me ngjyra bruz dhe smeraldi, të rrethuara nga shkëmbijë qelçeror. Edhe ata që kërkojnë një përvojë më të qetë në natyrë, vizitorët mund të shijojnë drekën në fshatin ndërlys, i cili ofron pamje nga pishina natyrore dhe malet rreth. Për shkak të vendosjes së tij të fshehur, fshati i Thethit nuk ka bankomat, ndërsa shumë kafene dhe dyqane ushqimore pranojnë vetëm para kesh. Për këtë arsye, vizitorët këshillohen të marrin me vete mjaftueshëm para, pasi çmimet në kafene dhe markete mund të jenë të larta.